Tani ka një gjyq, gjyq ku është janë komandant të OÇK-s. Ata janë gjykim për gjëra që mendohet se i kanë bërë. Ndërkohë, ti ke të vrarë, ke komandant Peazitin, ke njerëz të vrarë, shqiptar të vrarë që kanë emër dhe mbiemër, gra të pronunuara, qytete të djegura. Kush mbajti përgjegjësinë ndonjëherë për këto? Ai që qelloi Peazitin, me siguri njerëzit në mbushtri e din kush është. Si ka mundësi që ata s'u dënuan kurrë? Ashtu është, zonja Rodina, tani kemi një proces gjyqësor në Hokë që ka filluar që në vitin 2015. Unë dëshiroj së pari të them disa fjalë mbi këtë tribunal, apo gjykatë. E para e kësaj, tani se që bën gjykata, pasi është krijuar dhe pasi ju ka dhënë mandati, pasi ka ndërtuar ajo statutin e saj, sipas të cilit punon, është një çështje tjetër, që do të mirën specialistët juridik me këte. Por, bisedën do të nisim nga një hapë më përpara. Vendimi i Parlamentit Kosovës për krijimin e kësaj gjykate është vendim i gabuar, tërësisht i gabuar dhe vendim që ka dëmtuar shumë imazhin e shtetit të Kosovës. Në që kuptim, juve ju kujtohet dhe opinionit ju kujtohet se, kur është ardhur drejtë momenti për formimin e saj, një argument që është përdorë, në pra formimet e soj, në këtë mënyrë, klasim, që ajo të jetë jashtë, dhe të përbëhet nga panelet të huaja, jo vendore, ka qenë argumenti se, po që se nuk e bëjmë ne, e bën OKB-ja. Këtu ka qenë lajthitja, sepse, si pas drejtës ndërkëmtare, si pas statutit e OKB-s, korpës e OKB-s, si pas statutit e gjykatës penale ndërkëmtare, asë një herë, e përsëres, asë një herë, OKB-ja nuk themelon dy herë gjykata për të njëjtën luftë. Pra, opinioni e din dhe politikanët e din se në pas luftës në Kosovë, OKB-ja kishtë ndërtuar një gjykatë për ish Jugoslavin, ku hynte edhe Kosova, dhe komandantët ushtarët e OÇK-s ishin përgjigjur në atë gjykatë penale ndërkombëtare njëherë, dhe në rrjeshtin, juristët e din, por edhe politikanët e din, për çudi, në rrjeshtin e fundit të raportit të gjykatës penale përmbylljes, të gjykatës penale ndërkombëtare në Hagë për Jugoslavi shkruan, të gjitha rastet tjera që kjo gjykatë nuk ka arritë të gjykojë, duhet të ndiqen dhe të gjykohen në gjykatat vendore përkatëse, që i bie se OKB-ja nuk do të kishte formuar asnjëherë një gjykatë të dytë për Kosovën. Dhe pra që i bie prapë se ishte gabim Kosova, obligohej vetë ta krijojë dhe vetë të gjykojë të raste. Aq më shumë kur Kosova kishte një eksperiencë shumë të gjatë në gjykimin e krimeve të luftës mbrana në Kosovë, ku ishin gjykuar madje edhe komandant të lartë të OÇK-s, dhe nuk ishte pas asnjë problem. Asnjë problem. Ishte gjykuar Rustem Mustafa, Samir Ushtoku, etj. Dhe nuk ishte pas asnjë problem. Pra gjykata kishte aftësi të bëjë gjykime për krime luftës. Çka ka ndikuar kjo? Kjo ka ndikuar në uljen e imazhit të shtetit të Kosovës. Kjo ka ndikuar në një fotografi të gabuar të shtetit të Kosovës që ka dërguar në botë, se Kosova pas 15 viteve shtet nuk është e aftë të gjykojë krimet e luftës. Gjë që nuk është e vërtetë. Unë ja dhash argumentet se në Kosovë ka mbi 30 gjykime për krime lufte ndaj shqiptarëve. Dhe për ironi ka vetëm 50 raste ndaj serbëve që kanë bërë krime luftë, atë që ja thatë ju në fillim. Pra, bilanci i përgjegjësisë penale për krime lufte në Kosovë, në mes shqiptarëve dhe serbëve është 9-9. 9 shqiptarë, 1 serb. Kjo është e pafashme për drejtësinë vendore, spori, pastaj ndërkombëtare. Tani, fojën ne zakonisht e kemi shprehi që t'ja hedhim dikujt tjetër, kur ne zihemi ngushtë. Por, fojën për këtë formë të gjykimit, si që po bëhet, e ka Parlamenti Kosovës dhe asë kështë tjetër. Prandaj, vendimi i Parlamenti Kosovës për krimin e kësoj gjykate, në këtë formë, plasim, që asoj t'i bërë të sovranitetit dikuj ashtë, e ka dëmtuar shumë rënd imazhin e shtetit në këtë fazë kritike, sidomos kur kemi edhe dialogun me Serbinë.